Pas futbollit ku hapa Akademia e Arbitrimit dhe janë bërë takime në për universitetet të vendit për të rinj që duan të bëhen arbitra, është radha e basketbollit për të vazhduar me këtë nismë. Është zgjedhur Universiteti Aleksandër Xhuvani i qytetit Elbasanit pikërisht në departamentin e edukimit fizik për të bërë këtë takim me studentët e këtij departamenti. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Basketbollit Kora Blazani, përgjithësi i departamentit shkencave dhe edukimit Edmond Biçoku, si dhe figura të tjera të sportit. Të bësh arbitër basketbolli ishte edhe motoja e këtij takimi në qytetin Elbasanit. Fillimisht fjalën hapse mori zoti Biçoku, i cili foli rreth kësaj nisme për arbitrat e basketbollit. Në bashkëpunim me kryesinë e Federatës Shqiptare të Basketbollit, organizojnë sot një seminar me temën si të bësh arbitër. Na nderojnë sot në takimin ton sekretari i përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Basketbollit, zoti Kora Blazani. Gjithashtu na nderojnë sot dy gjyqtarë ndërkombëtar që janë Ervin Koçi dhe Gentian Cici. Padyshim që është sporti i dytë dhe me saktësi me shifra teknike do i flasë sekretari i federatës, por duke menduar që ky sport ka nevojë për gjyqtar të ri, për gjyqtar të pasionuar dhe ne si federatë kemi menduar që më mirë se ne ke studentët tan nuk ka se ku mund të gjishim këtë kontingent. Sekretari Lazani e shet Basanin si bazën e Shqipërisë së mesme sa i përket arbitrave të basketbollit dhe pasti qyteti këto aktivitete do ndiqen në Shkodër dhe Tiranë. E edukimit fizik në Universitetin e Elbasanit që mor pjesë në këtë takim të përbashkët, i cili ka në thelbin e vetë synimin që të sensibilizoj sa më tepër këtë kategori njerëzish, të cilët kanë një status intelektual të atil që mund t'i afrohen një sportit që kërkon një intelektualitet të tillë si që është basketbolit. E filluam iniciativen tonë këtu në qytetin e Elbasanit për ta përcjellë më tutje në qytetin e Shkodrës, përsëri në nivelin tuaj të universitar, dhe njëkohësisht po punohet dhe në dy universitetet e tjera me karakter sportiv që janë në qytetin e kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin edhe dy gjyqtarë ndërkombëtar, Gentian Lici dhe Ervin Koçi, me këtë të fundit që bërë një pasqyrim rreth artit arbitrimit në basketbol. Për studentët e pranishëm, Federata Shqiptare e Basketbollit dhuroi edhe rregulloren e basketbollit dhe u bëri thirrje si meshkujve dhe femrave që ta shohin me seriozitet mundësinë për të bërë gjyqtar basketbolli.